Komisioni i Ligjeve dhe i Ekonomisë miratoi ndryshimet e kontratës koncensionare të aeroportit Nën Tereza nga kinezët e Kastrati Group, për të cilin Ministrja e Financave Anila Denaj tha se do të sjellë jo vetëm rritje të investimeve, por edhe ulje të çmimit të biletës. Së pari, investimi në infrastrukturën e aeroportit me fondet 100% shoqërisë koncensionare, së dytëj, ulja e vlerës ekonomike të biletës së qytetarëve dhe shndërrimin e aeroportit ndërkombëtar të Tiranës në aeroport që do të operoj avion të kategorisë 4. Ndërsa Ministrja e Infrastrukturës Belinda Balluku në Komisionin e Ekonomisë ndaloi tek problematika që kontrata me kompaninë kineze ka shfaqur her pas here. Problematika të mëdha qoftë në realizimin e investimeve, qoftë në realizimin e angazhimit për sigurimin e sigurisë, dhe si që e dini mirë, siguria e aeroportit të Rinasit është siguri kombëtare, nuk është thjesht siguria e një koncesioni. Ministrja tha se ndryshimet e kontratës me koncensionarin e Kastrati Group do të bëjnë të mundur fluturimet transoqeanike. Ne do të kemi një aeroport ku pista do të akomodoj të gjitha udhëtimet transoqeanike, duke sjellë kështu një benefit madh, jo vetëm në rritjen e turizmit, e rritjen e ekonomisë shtallës në vendin tonë, por edhe një benefit të madh për sa i përket vetë udhëtarëve shqiptar, pasi diferenca midis një bilete e cila ka në mes një connection apo një hub, pra nga Tirana në Stamboll dhe nga Stambolli në New York, është shumë e ndryshme nga një bilet direkte nga Tirana në New York. Nëpërmjet këtyre ndryshimeve, afati i koncesionit zgjatet nga 22 vite në 35 vite.